Arkiva e negativëve, objekteve dhe dokumenteve të Pietro dhe Kel Marubit është shpallur pjesë e regjistrit ndërkombëtar të kujtesës së botës nga UNESCO, duke rënditur kështu ndër trashëgimit më të çmuara të njerëzimit. Për Muzeun Kombëtar Marubi, që ruan më shumë se 500.000 fotografi në xham dhe film negativ, ky është një lajm i jashtëzakonshëm jo vetëm për këtë qytet, por për të gjithë kulturën shqiptare. Nga zemra e Shkodrës, kjo pasuri e rrallë fotografike që ka përjetësuar imazhin, jetën, historinë dhe shpirtin e shqiptarëve, merr sot vlerësimin më të lartë ndërkombëtar, u shpreh ministri Blendi Gonxha në një reagim në rrjetet sociale. Ky është një lajm i madh për trashëgiminë kulturore shqiptare dhe kontributin unik që dinastia Marubi ka dhënë për historinë botërore të fotografisë. Ky është një moment historik edhe për artin shqiptar. E gjithashtu është një hap i madh për kontributin që Shkodra ka dhënë në kulturën e Shqipërisë. Ajo tashmë do të ketë gjurmën e saj edhe në kulturën e botës. Një falënderim i madh shkon për të gjithë kontribuesit, të cilët bën të mundur këtë arritje historike për trashëgiminë kulturore shqiptare. Atyre i jemi mirënjohës. Programi Memory of the World i UNESCO synon të ruajë dhe promovojë dokumentet më të rëndësishme të historisë njerëzore në gjithë globin. Italiani Pietro Marubi themeloi fototeken me të njëjtin emër në 1856 në Shkodër, që e la trashëgim shqiptarit dhe asistentit të tij Kelit, që mori mbiemrin Marubi, e më pas duke trashëguar tek i biri Keg Marubi.